Përshëndetje, përshëndetje dashur miq, takohemi së bashku në të njëjtën orë, por jo në të njëjtin vend. Pasi skenografia e studios e emisionit pa gjurmë, e cila u ndërtua tetorin e vitit 2018, është prishur për një arsye më të mirë sepse Report TV shumë shpejt do të hyjë në shtëpinë e re dhe shtatorin, sezonin e ri ne do ta nisim në një shtëpi të re, në një shtëpi më të madhe që na mundsohet tashmë dhe përgatitjet kanë nisur që tani për shtatorin, sezonin e ri. Por për të vazhduar misionin ton, ne do të jemi në këtë skenografi të vogël, modeste, por misioni jonë është i shenjtë dhe të jemi live për gjatë gjithë muajt korrik. Dhe këtë të hënë do të trajtojmë dy histori të dashurmish, do të flasim për një të ri nga Mirdita i cili është dukur dhe ka humbur çdo kontakti me familjen pikërisht nga qyteti i Sarandës dhe bëhet fjalë për Armand Ndreca. Por do të flasim për edhe një zonjë të moshuar, Drita Çakallozi, dashurmish, një 71 vjeçare e cila është larguar nga shtëpia vetëm përpara pak ditëve dhe familjarët nuk dinë asgjë për fatin e të moshuar. Do tani me këtë rast urgjent të dashurmish, me mua në studio është vajza e saj e cila ka mbritur nga Italia për të mësuar diçka rreth fatit të nënës. Është Rudina Çakallozi, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje. Prej disa ditëve ende nuk keni një lajm për nënën. Jo, asnjë lajm. Prej datës 28 qershor, më saktë përpara 6 ditëve. Po. Nuk hyrat e kamera në datën 28 në mëngjes. Se i ka vërë një kamerë dhe shpia edhe nuk e pashme... Ju jetoni dhe banoni me familjen tuaj në shtetin italian. Po. Në na vuante nga skleroza. Po, vuante, ishte smurë. I kisha vërë një kushurirën time për të ndihmuar, për të i bërë tëra ato serviset. Por, për të mësuar më shumë detaje dhe ju sa të merë një vetën se kuptoj që jeni emocionuar dhe nuk keni faj. Keni ardhur nga tereni duke bërë kërkime për nënën, keni ardhur në këtë studio televizive me shpresën se dikush mund ta ketë parë, mund të na ndjeki në këtë moment në transmetim live këtu në Report TV dhe mund të lidhet. Por fillimisht të dashumishin e do ndjekim një material, një kronikë që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Kjo është Drita Çakallozi, 71 vjeçarja e cila rezulton e humbur që prej datës 28 qershor të këtij viti nga banesa e saj në fshatin Luar të Roskovecit. E moshuara prej 2 vitesh jetonte e vetme pasi bashkëshorti i ndërroi jetë. Kjo gjë u përjetua rënd nga 71 vjeçarja, shëndeti i së cilës filloi të përkeqësohej çdo ditë më shumë, ndërsa kohët e fundit është diagnostikuar me skleroz. Ajo ndiej vazhdimisht keq, madje kur fliste me vajzat e saj në telefon, i bënte fajtore pse e kishin lënë vetëm, duke i paralajmëruar se do t'ikte nga shtëpia. Për të kujdese një afërme e familjes, pasi dy vajzat prej vitesh jetojnë në Itali. Për shkak të sëmundjes nga e cila vuante nëna, një nga vajzat kishte vendosur një kamerë në dhomën ku ajo qëndronte, nga e cila kontrollonte në distancë lëvizjet e saj, por edhe komunikonin çdo mbrëmje së bashku. Hera e fundit që e moshuara u pa brënda në banesë nga e bia, ishte ora 11:30 e mbrëmjes së datës 27 qershor, ndërsa kur u zgjua të nesërmen, Drita nuk ndodhej më në dhomë. Me të vënë re mungesën e 71 vjeçares, familjarët bëjnë denoncim në policinë e Roskovecit, por deri më tani nuk kanë mundur të zbulojnë asnjë gjurmë. Shqetësimi më i madh i vajzave është shëndeti mendor i Dritës. Historia e 71 vjeçares nga fshati Luari i Roskovecit, dashurmiq, Drita Çakallozi, e cila ka dalë nga shtëpia mbrëmjen e 28 qershorit vetëm përpara 6 ditëve dhe nuk dihet asgjë për fatin e kësaj të moshuare. Regjia më ndihmon në këtë moment me fotografinë e Drita Çakallozit. Nuk do t'jap detaje mes ditën e sotme për këtë të moshuar, por dua ta nisim një apel me një thirrje dashumish, nëse e keni parë diku këtë të moshuar, e njihni, keni informacion, jeni të lutur direkt të lidheni me studion e emisionit pa gjurmë, kemi dy numra në dispozicion, një numër celular dhe një numër fiks që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Mu ma telefononi pasi kjo 71 vjeçare e theksoi ka probleme me shëndetin e saj dhe vuan nga skleroza. Prej mbrëmjes së datës 28 qershor, dy vajzat, të cilat banojnë dhe jetojnë në familjen e tyre në Itali, nuk kanë asnjë informacion. Kanë mësuar humbjen e nënës, menjëherë vajza e madhe Rudina ka udhëtuar nga Italia, ka ardhur këtu në Shqipëri, ka bërë denoncimi në polici, po bën kërkime në teren, por asgjë deri në këto momente. Dhe ndalemi e dashur Rudina tek data 28 qershor. Ditë që ti mësove nëpërmjet asaj kamere që monitorohej nënën nga larg, që nëna kishte larguar nga shtëpia dhe nuk dihet asgjë për fatin e saj. Po.
Konkretisht, sa ka qenë ora, momenti që ti e pe nënën, që ajo ndodhesh në shtëpi? Unë në datë 27, se unë punoj, edhe kur u ktheva nga puna, hyra për herë të fundit në orën 12:30 të natës. Sa s'ta shoh dhe njëherë. Ti kështë bërë një sistem, një pajisje, një kamër që ja kështë vendosur nënës në banes, dhe ti e kontrolloje nënën nga Italia, gjithmonë, po? Gjatë ditës, edhe natën ngrisha në njëherë, shifja se ishte aty. Atë natë e flinë të gjumë, 12:30. Ka qënë data 27? 27. Duke u gdhirë 28? Jo, 28, dhe vetë 12:30 i natës. Po, kishte ju 28 qeshori. Në orën 2:30 të natës, ti e pe që nëna ishte në krevat, në shtratë. Në 12:30 të natës, ishte në gjumë. Edhe rashë dhe unë. Por unë grita në mëngjes, hyra në orën 8:30. Se jo që ba fëmit në kopsh. Të mëngjesit, po? Edhe vura re që ne në mungon të nuk ishte. I kemi ato fotografi, që ti ke mundur ti shkëputësh nga ato kamra që ti monitoroje nënën prej disa koshë, rëgjia të në ndimoj me fotot, që vajza për shkak se jetonte me familjen e saj në Itali, ishte detyruar që nënës ti vendoste një kamrë në banes dhe monitoronte nga Italia nënën e saj pasi nëna kishte probleme me sklerozën. Dhe kur e peqa ajo nuk ishte në ambientin e shtëpis, ja, kjo është fotoja, ishte kushurira krevati ime që i kishte sjell bosh. Ky moment është momenti që ti e ke parë për herë të fundit nënën në banes. Po. Vura re që nuk kishte dhe pas kushurinën time që ndihmonte, që i bënte, që i mbante, më tha që nuk është tani në shtëpi dhe ka vajt për të marrë bukë, siç vete gjithmonë, se shkonte ditë për ditë merrte bukë në dyqan. Që blinte te dyqani i fshatit. Po. Mirë, po atë ditë i tha shprit se po marr telefon, kisha edhe numrin atij. Të dyqanit. Të dyqanit. Po, e mora në telefon dhe më tha që sot drita nuk ka ardhur. Edhe që aty në ato momente pasaj filluan kërkimet në fshat. Si banori zonës nuk e kishte parë? Nuk e ka parë njeri, thot. Që të lë përshtypje që mund ke dalë në orë të vona të natës? Nuk e di që të themë, se aja nuk dilë, aja kishte frikë, aja rinë të brenda në shpi. Stilë, të vetë të merë të bukë dhe këthesh në shpi. Ndërkohë që keni bërë denoncim edhe në polici. Po. Policia nuk thonë që kanë ardhur me dronë, kanë parë gjithandej, po se që kur kanë ardhur nuk kanë parë ndonjë policë në fshat. Kemi shkuar edhe vetë atje dhe thonë që jemi në kërkim. Po unë s'po shoh në një të vi të kërkoj. Sa kohë kishte që nëna juaj jetonte e vetme? Po bënte 2 vjet që kur vdiq babi. Kishte 2 vite. Edhe unë i kishë, por mos të qenë vetëm i vura kushurinën ti me ndimonë, të lanë, të shplanë, të i bende për të ngrenë, por na të flinë të vetë. Flinë të vetëm në banes. Si ka qenë gjëndja e saj shëndetësore? Sepse ju na keni tërguar për parës të vinit në këtë studio që kishte probleme me sklerozën dhe... Po, kishte probleme, se si shte dhe mirë. Ajo komunikonte me ju, fliste me ju? Fliste me ne, qanë të shpesherë për babin, ndjeshe vetme, ndjeshe braktisur. Mi thosha mos u bëj me rakë, se nuk je vetme. Ju jeni dy vajza, dy motra. Po. Dhe të dyja jetoni në Itali. Kush ka folur për herë të fundit me nënën? Keni qenë ju Rudina, apo ka qenë Silvana? Unë flasë, se unë dhe kur puloja, gjithmonë hyja te kamra e flisje, mami që po ben, mami e ngre bukë, mami këtu, mami atje, a flisë dhe fosësh me mua. Në i farë mënyre për mos qenë vetëm? O, i beja shumë shoqëri gjatë gjithë ditës. Kishe mundësuar këtë loj komunikimi? Po, gjatë kam me kamer, i flisja, i incizoja, kam dhe shumë incizime që... Gjënde e saj u përkesua momenti që humbi bashkëshortin, pra, kur u largua baba juaj nga kjo jetë. Po. Ju e keni vizituar, merte mjekime nëna? Ajo merte vetëm një kokër për gjumë. Por për sklerozë? Pasaj tani në 2022, në mars, u sëmur më shumë, me memori kushurira dhe erda prapë, në 10 ditë e kurova, edhe merte një kurim. Që mjekosh? Po, që mjekosh, edhe u bëmë pak më mirë të themi, po prapë plakin e trurit e kishte, nuk ma të mendë shumë gjera. Kur themi që nuk mban të mëndë, ajo asemin e saj nuk mban të mëndë, mësi ka qënë gjëndja e saj? Së mban të mëndë shumë. Por, ty të njifte? Më njifte, në njerë më njifte, në njerë jo. Burin ti me njifte direkt, sa e fliste, a i thoshte, a si jesë, ja kalon fliste.
E kishte, si ta them, momentale. Momentale. Por marrëdhëniet me vajzën tjetër? Mirë, shumë mirë ishte, dhe ajo mirë fliste me atë gjithmonë. Për herë të fundi fizikisht, në nën besoj ke takuar në mars, kur ajo ka pasur probleme. Po, po, ndaj ta 10 ditë. 10 ditë. Që në spital, i bera gjenë e kokës, i bera tëra vizitat, ndaj ta me 10 ditë në shpi, e mori veten. Pastaj u largova se emigrimi. E kuptoj dhe për fatin e keq, në shumë vënde të Shqipërisë, jo vetëm në familjen tuaj, sepse e kuptoj Rudina që ndihesh në faj, si ti dhe motra tjetër që pse nuk mund të ishit pra nënës momentin që ajo u largua dhe sot figuron e zhdukur, po për fatin e keq, në Shqipëri në shumë fshatra të mëshuarit kanë ngelur vetëm, dhe fëmijët janë larguar në emigrim, nuk duhet të ndihesh fajtore, por ne urojmë dhe shpresojmë që mes ditën e sotme të ndiqemi dhe dikush që mund ta ketë parë këtë të moshuar të lidhet më një herë me studion e emisionit Pa Gjurmë. Unë do t'i jap dhe një herë të dhënat e 71 vjeçare së Drita Çakallozi, dashurmiq, është larguar nga shtëpia në datën 28 qershor, vetëm përpara 6 ditëve, nuk dihet ora fikse, por e Bia Rudina nëpërmjet monitorimit që ka bërë nëpërmjet kamrën ka arritur në orën 8 të mëngjesit të datës 28 qershor të vërtetoi se nëna e saj nuk ka qenë në banesë. Po e shikoni pasaportën televizive të Drita Çakallozit, 71 vjeçaria nga fshati Luari Roskovecit, ku prej 6 ditëve nuk dihet asgjë për fatin e saj. Nëse keni parë dashurmiq, e njihni, keni informacion, jeni të lutur të lidheni direkt me studion e emisionit Pa Gjurmë. Ne jemi në këtë transmetim live për të pritur çdo lloj telefonate që do të vi. E dashur Rudina, ti ke pasur një kamër që ke monitoruar nënën. Ke hyrë për herë të fundit, më the, në orën 12:30 minuta. E ke parë që nëna ka qenë shtrirë në shtratin e saj dhe në orën 8:30 të mëngjesit ke bërë kontrollin e rallës dhe e ke gjetur krevatin bosh. Por nuk mundet dot nëpërmjet kamrës të verifikoje orën jo, edhe minutat, të themi kur ajo doli nga banesa? Sepse gabimi ishte kur montova kamrën, harrova të vija një sket. A, që të ruaje? Po. Dhe nuk mundesh dot këtë gjë? Nuk e di, a mund policia të bëjë diçka? Sepse nëse do kishe realisht komplet xhirimet atyre orëve, mund të zbuloje edhe ora dhe minuti që është larguar. Ka ndodhur në ato orë të mëngjesit. Ti e përshtypje se ndoshta mund të ketë dalë natën nga banesa. Nuk dije se mund t'je ndjerë me shëndetin e saj mendor, mund të ketë dalë, ka humbur rrugën dhe s'ka ditur të kthehet. Por ju më treguat se ajo kishte frikë të dilte në errësirë. Jo, nuk. Po nëse do dilte në orët e para të mëngjesit dhe jeta në fshat nis herët në mëngjes, dikush do ta shikonte? Po, normal. Jeni interesuar në fshat? Keni pyetur? Jemi interesuar, po. Qoftë te fqinjët, te kushurinjtë e largët që keni aty? Edhe kushurinjtë e mi kam pyetur gjithandej, marrin dhe njerëz telefon, thonë, ai gjetet, po. Asgjë. Nuk e ka parë njeri. Nuk e ka parë askush. Mund të më përshkruash rrobat që kishte veshur atë natë që ka rënë për të fjetur gjumë, se ndoshta ka dalë me të njëjta rroba? Me të njëjtat ka dalë. Po. Ka një fustan. Jo këtë foto, regjia, i lutem, te kjo foto më qëndroni. Të fustan. Një fustan gjurë blu. Ju lutem, regjia, ma bani një foto në pikërisht të kë moshuara, sepse është veshja që ajo ka dal nga shtëpia dhe është veshja e fundit. Kështu dyshohet se ka dal kjo e moshuar nga shtëpia. Ka pasur të veshur një fustan gjurë blu të erët. Ka pasur dhe një pashapka blu. Ju keni vajtu në banes dhe besoj nuk keni gjetur ndonjë detaj, ndonjë shenjë për të, për ta lidhur me zhdukjen me humbjen e nënës tuaj. Ndërkohë keni bërë kërkime në teren, por do më sqarosh pak edhe pozitën gjeografike të fshatit tuaj, fshati Luar në Roskovec. Sa larg ndodhet nga Roskoveci? Po, nga Roskoveci deri në Luar 5 minuta me makinë. 5 minuta me makinë. Po. Të mendojmë që se nëna juaj e ka përshkruar në këmbë. Domethënë, fshati juaj të del në rrugë, del në rrugën qendrore, besoj. Po, del në rrugë lart ku është dyqani, ikë pastaj rruga kryesore të çon deri në Kuman, aty pastaj merr makina dhe ikën për Tiranë. Kuman me fshatrat e tjera. Është rruga kryesore që ka. Që të lidh me fshatrat e tjera.
Po, po, me fshatat e tjera të lidhë me rrugën kryesore. Me rrugën kryesore. Ndërkohë, i keni shtrirë kërkimet në teren pikërisht dhe në këto zona? Neve kemi bërë denoncimin polici. Policia thotë që jemi në kërkim. E qartë, ju vetë si familjar, keni nisur të bëni kërkime apo je vetme? Vetë si familjar, jam e vetme. Tani po kam dalë me kunatën, gjithandemi, gocën e tezës burit, edhe po kërkojmë, po s'ti pu ta kërkojmë. Më njoftoi regjia që do të futet në një lidhje edhe motra tjetër, Silvana. E ka kërkuar që të jetë pjesë e studios, ajo ndodhet në Itali dhe është me fëmijët e vegjël, e ka pasur të pamundur që të vijë në Shqipëri, por ju jeni në kontakt dhe ju e informoni për të gjitha dhe unë ta uroj me zemër Rudina që të gjendet nëna juaj, kjo e moshuar, kjo 71 vjeçare me emrin Drita Çakallozi dashurmiq. Vend banimi i fshati Luar ka dalë nga shtëpia, nuk dihet ora, por ka qenë data 28 qershor, vetëm përpara 6 ditëve. Drita Çakallozi ka pasur probleme me shëndetin e saj, prej disa kohësh e vuante edhe nga skleroza. Ditën që ka dalë nga shtëpia dyshohet se ka pasur të veshur një fustan ngjyrë blu të errët, si dhe një pal shapka ngjyrë blu. Jeni duke parë foton e 71 vjeçares, nëse e njini. E keni parë diku, keni informacion, mos hezitoni, por lidhuni direkt me studion e emisionit Pa Gjurmë. Ju bëj thirrje dashurmiq, keni dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular, që ndodhet poshtë ekranit tuaj, që mund na kontaktoni për ta rikthyer këtë të moshuar në banesë. Ndërkohë, dashur Rudina, të të pyet çfarë dyshon, është e kotë ta them këtë pyetje sepse ajo është e pavedishme, ka dalë, mund të ketë humbur rrugën dhe s'dihet ku mund të ketë përfunduar. Se di që mendimet janë shumë, nuk e di që atë mendojnë. Ne urojmë që t'jetë mirë, por nga fiziku si ka qenë nëna juaj. Urojmë t'jetë mirë. Nuk është shumë... E fuqishme? Jo, se shumë e fuqishme. Prandaj kisha dhe kushurinë t'ime që ndimonte. Ajo që... Elante, shplante... Kujdesej? Kujdesej, për të. Por kushurira, çfarë ju tregoi? Një ditë për para, a kështë shfaqën në një problem dhe një shqetësim në juaj? Jo, asë një gjë, asë një gjë. Si është to që ka pasur, gjithmonë. Në njerë kërkon dhe të shkonde të nena saj që i ka vdekur, të motra që i ka vdekur, dua nenën ti, me thoshte. Dhe çfarë vëndi ndodhen këto bare? Ato janë në Vlorë. Janë qytetin e Vlorës. Po, mami ime është nga Vlora. A, vendlindja e nënës tuaj është Vlorë. Sepse, shpeshherë këta njerëz që kanë probleme me sklerozën, ju kujtohet... me vete, ti ishte në familje tuaja? Po e
Shqipërisë e pavedishme për t'u rikthyer në banesë. Mund të ketë shkuar në Vlorë, nuk e di çfarë të mendoj. Prandaj të pyeta edhe pak më parë për qytetin e Vlorës. Se do shta mund të ketë mbritur në qytetin e Vlorës. Dhe mund të endet në atë qytet. Nuk e di çfarë të mendoj. Pa e ditur se ku të shkoj. Unë do vazhdoj dhe në pjesën e dytë historinë në nështuaj, historinë e dritës, do mundohem të nxjerrë sërish pasaportën, me shpresë që dikush mund ta ketë parë dhe të na ndihmojë mes ditën e sotme me informacione rutina, pasi është shumë e rëndësishme të dashumish që këtë të moshuar, nëse e keni parë diku, të lidheni direkt me studion e emisionit Pa Gjurmë ose të njoftoni edhe policinë, pasi është bërë denoncimi nga ana e vajzës në policinë e Roskovecit. Regjia vazhdimisht e ka shfaqur foton e të moshuarës, 71 vjeçares nga fshati Luari Roskovecit, Drita Çakallozi, e cila ka dalë nga shtëpia në datën 28 qershor, vetëm përpara 6 ditëve dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e saj. Ndërkohë në këto 6 ditë, vajza ka mbritur nga Italia, po bën kërkime në teren në fshatin, ku ato janë lindur dhe rritur, por asnjë bashkëfshatar nuk e ka parë ndaj dyshohet që e moshuara mund të dalë në orët e vona të natës nga banesa e saj. Nëse ju e keni parë, keni dhënë ndihmë e njini, jeni të lutur direkt të lidheni me studion e emisionit Pa Gjurmë, vazhdimisht jap kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Ndërkohë rigjet më japi një sinjal nëse e kam Silvanën, vajzën tjetër. E kam Silvanën dhe e përshëndes. Silvana, përshëndetje nga Tirana. Po. Shëndet. Më vjen shumë keq që prej 6 ditësh ti së bashku me motrën nuk keni asnjë informacion për nënën. Po. Ne po e trajtojmë mes ditën e sotme në studion e emisionit Pa Gjurmë, gjithnjë me shpresën dhe lutemi që dikush mund të na telefonojë, të na japi një informacion, me shpresën për ta gjetur dhe ajo që është më e rëndësishme të jetë shëndoshë mirë, mos ke ndodhur diçka e keqe me fatin e saj. Da 6 ditë që nuk kemi asnjë lajm për mami. Nuk dim gjatë se që mund të këndodhë, nuk e di. Silvana, ju për erë të fundit, kur keni folur vetë me nanën? Kam folur një ditë para se mami të ikte nga shtëpia. Që i bie data 27 qershor? 27, po në 27 në bazë ditë kam folur me mami. Nga biseda që pate me nënën, si ishte i gjendja e saj, një ditë për para se të humbiste? A mua më duk mirë ajo, për momentin. Po qante, më tha që po qanë për babin, gjithmonë poste qaj për babin. Në ato më kishte momente që ishte mirë, por gjithësh mirë, si s'duhet. Kishte momente që nuk din të asti litë të fjallët, kur unë e pyesja për diçka, nuk mban të men. Po ato ditë e pash mirë. Sa kohë kishte nëna juaj që kishte probleme me sklerozën, e cila muaj pas muaj thelloi dhe ishte më e dëmshme për shëndetin e saj? Ajo filloi kur vdiq babi, mas vdekjes babi.
çdo informacion që do mbëri në Report TV, me njëherë do ju telefonojmë për t'ju akaluar si ju po edhe motrës tjetër që kam në studio, e cila ndodhet në Shqipëri dhe kërkimet mund të bëhen në kohë reale, edhe nga ana e familjes, por edhe nga ne si gazetar. E mbyll me një mesazh, Silvana, një mesazh që besoj i drejtohesh audiencës së Report TV, ata që po na ndjekin dhe mund të na ndihmojnë për ta gjetur në nën tuaj. Tani në gusht tash do vete do ta shikoj vet mami në qa gjendja eshte dhe do ta merja. Ash do ta marr këtu, edhe ta kuroja, ta mbaj. Nosin për të na dhënë më shumë informacione. Do qëndrosh, Silvana, se rutinën e kam këtu dhe do i dëgjojmë në këtë moment dhe përshëndes telefonatën. Përshëndetje. Përshëndetje. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje telefonike. Besoj që do na japësh ndonjë informacion, ndonjë lajm të mirë për të moshuarën që po kërkojmë, Drita Çakallozin. Po dëgjoni? Po, pra, ai lajmin që transmetova që... Vetëm zotri, do ulesh zërin e televizorit, të lutem, dhe do më dëgjosh vetëm në përmjet telefonit që të mos humbasi minuta televizive. Më dëgjosh vetëm në përmjet telefonit. Atëherë, çfarë informacioni keni ju për këtë të moshuar? Ku e keni parë? Nuk jam shumë i sigurt, si themi 100%, por kjo zonjë është parë e rotondua e Vlorës. Në Vlorë. Vina rotonda në pije, dhe këtë uja, është një rotonda ati që ndalojnë autobuzat e Roskovecit apo të Patosit, se nuk vinë me drejt për drejt nga Patosit në pije. Edhe është para aty për balë këtë uzë. Unë ati e punoj, kam një rrija atje. Po. Dhe me është fiksuar kjo grua e vogël, trup vogël edhe e pashtë vetë mua shre dhe gjukoj si kur është ajo gruaj. Mendoj unë, ma se nuk jam 100%. E qartë, të lutem, po çfarë dite bëhet fjalë dhe sa ka qenë ora? Ka qenë para dite, nuk po kujtohet ora e saktë, se po vetëm nga fotoa me diçka, nuk po kujtohet fotoa e saktë, edhe dita, data e saktë, nuk kujtohet. Po prapësisht... Po prapësisht...
për ditë, për ditë, diçka tillë. Para 5 ditëve, se ajo për para 5 ditëve ka humbur. Ndërkohë, ju e keni parë rastësisht, ju kujtohet çfarë kishte veshur në një detaj nga veshja ose çfarë ju bëri ju për shtypje? Ajo fotoa, më fal, ajo fotoa e parë që jep ato fustanin. Po, regjeri lutem foton e zonjës. Po ikte, po ikte nga dalë dhe ishte vetmuar. Po ishte nga dalë dhe ju duk e vetmuar. Po e vetmuar. Më bëri për shtypje atë ditë që më fiksua, se unë mund të shikoj shumë njerëz gjatë gjithë vizitës ti në bajë, më bëri për shtypje atë ditë. Po ja, kjo foto, që po shfati tani, kjo foto. Po? Kjo foto, po. Po thoi se jam i sigurt. Po thoi se jam i sigurt. Edhe flokot i kishte po në këtë gjatësi ajo zonjë që... Po, jam shumë i sigurt që ajo zonjë shparë, nuk e kam të sakë tapën në orën, ka qenë para ditë, ka qenë ora, nuk e qenë afërsisht ora 10-11 në këtë e orar. Për para 5 ditëve, afërsisht që i bie data 29. Nuk kujtohet fakt, qenë sinqert, nuk kujtohet fakt, por e kam parë të zonjë. Unë të falenderoj, zotrim. Por e kam qendra tregtare. Në qytetin e Vlorës. E ti zbresin autobuzat që vinë nga Patosi dhe nga Roskoveci. Ke parasysh? Dhe zonja po nga një fshati Roskovecit është. E moshuara. Po prandaj edhe unë them se mendoj se ajo ka qenë edhe nuk e di do pyetur tani njerëz të tjerë aty që janë, nuk e di do mund ta nxjini një shpallje se kam parë të zonjë të vetmuar. Unë të falenderoj, zotri, për këtë informacion dhe urojmë që t'jetë pikërisht 71 vjeçaria. Edhe unë urojmë të bia vajzat që isha Allah të gjenë. Të falenderoj. Ndërkohë, Rudina, atë që dyshonim të dyja se mund të ketë udhëtuar drejt qytetit të Vlorës, sepse e kishte shprehur këtë gjë që donte të shkonte tek Varreza, tek nëna e saj. Ndërkohë që e kam edhe Silvana në lidhje, Silvana besoi e dëgjove informacionin. Informacioni që sa po mbërriti në këto momente për nënën tuaj, një qytetar i cili dyshon se e ka parë në qytetin e Vlorës. Nuk e kam Silvanën, atë regjia le të na lidhë sërish me Silvanën në këto momente, se është e rëndësishme që edhe Silvanës t'ia përcjellim këtë informacion. Ajo që dyshonim mbërriti si informacion, zotria tha nuk jam 100% i sigurt, por nga fotoja... I kisha këtë dyshime. Se sa e që flisja e shifja të kamera që merë të bidoni me ujë, merë të bukën, merë të edhe një peshirë të vogël blu, edhe një telefon të vjetër. E thoshte do ikite nena ime, do ikite motra ime. E unë kam kthyer dy herë nga rruga, dhe me thëmë, kërë shifja që dilte. Ndërkohë që kam pritur një tjetër telefonat në këto momente, dhe da përshëndesim së bashku telefonatën e radhës me shpresën që mund të na ndihmoj më shumë me informacione. Përshëndetje! Përshëndetje, shtet. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje dhe uroj të na japësh lajme të mira për të moshuarën që kërkojmë. Më tëram këtë e kam O dhe pa unë këte e kam parë ditën e shtunë, e kam parë të bashkia në Vlorë. Në Vlorë, telefonata e dytë nga Vlorë. Në Vlorë, edhe i folat, po? U përshkon me që ishte e moshuar, se aty dhe unë, po thuj sa bashkë po? Bashkë, pak mere nga jo zonja. Po? Sa, se e ullur këtu, i thash unë nuk ngrije sot, jo ngrije më Po ku po vete, fa kam një vëlla në Topana, më tha. Ajo është, një vëlla ku? Kam një vëlla në lagjen Topana, tha. Ma ka të pepur dhe një motor, tha. Po. Këtu në Vlorë, tha, dhe nuk i kam qënë, tha. Po. Ta se, është ajo, ja pjetja të qupa, është ajo, po. Të dhe një nëna, këtu ty. Edhe nëna. Unë e imaginoja këtë gjë. Dhe kjo është informacioni sakë, sepse përputhen të gjitha fjalët që i ka thënë ajo zonjë, përputhen me nënën tuaj. 100%. 100%. Do fokusohemi në Vlorë. Ajo është ajo. Jam e sigurt që ka vajtë. Jam vajtë nga Topana, ja ta kam një vëlla të vetëm. Po. Më ka vdekur dhe një motër, ma që në Refije, pa. Refije, po. Edhe emra, ajo është atëre, përderi sa po i ven ka shumë detaje. E kam parë, e bashkia. Atëre të lutem, do na e përsh orën e saktë, Ditën e shtunë fune ke parë se do shta... Ora e fakt, ka qënë, ishte në bazdite ora 4.
Ora 16 e pas dites. Vdina do qetësohesh. Të paktën po japen, po jepen shenja. Do ta masë nuk orientohesh me stopitë e saja. Ku më tha zonja që rri në topana. Nga bashkia ajo lagje sa minuta larg ishte? Sa minuta larg është? Nga bashkia ajo lagje topanaja afër është. Sa e së gjadën e asaja, bashkis aty. Balë për balë asaja është se te bashkia i bje lagja Karabash. E qartë, por mënyra se si ishte veshur? Jo, ajo ishte veshur, po me atë pustani që... Po me... Atëre, me të njëti fustan, regjia edhe njëra ato foton ju lutem, foton që oh. E moshuara ndodhet në shtrat, sepse ka qenë fotoja e fundi që vajza ka realizuar në përmjet kamrës që monitoronte nënën e saj 24 orë në banes dhe dyshohet se ka dal nga banesa me të njëti fustan dhe këtë gjë po na i konfirmon në këtë momente pikërisht telefonata qytetarja nga qyteti Vlorës e cila dyshon, por jo vetëm dyshon, por të gjitha detajet që ajo dha, timi konfirmon që përputhen me nënën tuaj. Që më tha ajo, të merdi keq, ishte ulur. Pa gre papirë. Pra ne e pyta ska, ishte. Si ishte me, mund t'i bësh dhe një pyetje zonjës, e cila ka komunikuar gjatë me nënën tuaj. Po në topana, ti nga topanaja, po ti më thamë, unë jam qëtë nga lirimi e thashon, edhe të pa me rikeq. Ishte ullur atje. Unë të momente duat i bëjthiri e gjithë qytetarve të Vlorës që po në ndjekin, pasi dashumisht dyshojmë që 71 vjeçare Drita Çakallozi ka mbërritur në qytetin e Vlorës dhe mund të endet në rrugët e këtij qyteti. Jeni të lutur nëse e keni parë më njëherë të lidheni me studion e emisionit Pajgjun. Regjia vazhdimisht e jep pasaportën televizive që ne kemi përgatitur për 71 vjeçarin nga fshati Luar i Roskovecit. Kanë mbërritur dy telefonata deri në këtë momente. Të dyja telefonatat vijnë nga qyteti i Vlorës. Një zotëri që kisha pak më parë i cili na konfirmoi që e kishte parë Drita Çakallozin pikërisht në një qendër tregtare në qytetin e Vlorës përpara 5 ditëve, që sipas llogarive i bie 1 ditë pas humbjes, dhe zonja që ka në këtë moment në lidhje telefonike, e cila e ka parë pas ditën e ditës së shtunë, rreth orës 16 tek bashkia e qytetit të Vlorës, ajo e ka pyetur, ka bërë një bisedë me Drita Çakallozi dhe të gjitha të dhënat që zonja mi dha në këtë moment në telefonat, vajza mi pohoi që është nëna e saj. Atëherë unë të këshilloj që pas emisionit ju do të shkoni në Vlorë. A ke ndonjë numër telefoni të familjarëve? Atëre, kalojmë reklama në këtë moment dhe ti marrësh telefon që të bëjmë një konfirmim, ndërkohë që zonjën e kam ende në lidhje telefonike. Po, në linjë. Të falenderoj sinqerisht nga zemra. Ma vjen keq Odeta, inshallah të dali, se më vjen shumë keq. Të falenderoj që na morën telefon. Falenderoj. Mirupafshim, faleminderit tyra. Mirë. Do të kalojmë në reklama dhe rikthehemi në studio që të bëjmë verifikimin. Jemi rikthyer në pjesën e fundit të dashur miq dhe jemi në kërkim të Drita Çakallozit, një 71 vjeçare nga fshati Luar i Roskovecit, e cila ka dalë nga shtëpia në datën 28 qershor dhe drejtimi është i paditur. Në pjesën e parë mbritën dy informacione nga qyteti i Vlorës ku dyshohet se kjo e moshuar mund të ketë mbritur në Vlorë. Në studio jam me vajzën e Dritës, me Rudinën, e cila e dyshoi që në fillim. E dyshove Rudina që në fillim se nëna mund të ketë dalë nga shtëpia, ka dalë në rrugën kryesore me një makinë të rastit. Po, sepse ajo kërkonte shumë herë, do i kite nëna ime. E thoshte shumë herë. E kishte shprehur këtë gjë kohë të fundit. Shumë herë, edhe te kushurira ime që e ndihmonte, më thoshte edhe ajo, kërkonte ikë gjithmonë atje. Në qytetin e Vlorës dhe konkretisht në lagjen Topana. Topana të Vlorës, aty ku nëna juaj aty ka vendlindjen e saj. Ka vendlindjen aty, ka shtëpinë e saj. Ndërkohë informacioni i fundit që erdhi nga një zonjë nga qyteti i Vlorës, që e falenderoj nga zemra, e cila sa pa emisionin Pajgjun më njëherë nuk hezitoi, tregoi se e kishte takuar nënën tuaj ditën e shtunë rreth orës 16, ajo kishte bërë edhe një bisedë me të dhe të gjitha të dhënat përkoni me nënën tënde. Po, po. Që thera ato që tha, janë të vërteta. Që bie jetë nëna juaj. Po. Edhe për motrën që tha emri Refia, që ashtu quhet. Kur vdiq nuk i vajti, është e vërtetë, shumë e vërtetë. Atëre, nëse u tha dhe ky detaj dhe përkon me nënën tuaj 100%, atëre jemi të sigurt që është nëna juaj. Jemi të sigurt. Që i ka shprehur pikërisht dhe ato problemet e saj që kur i ka vdekur e motra nuk ka mundur dot të shkojë në varrim. Atëre i bie jetë nëna juaj që mund të jetë ajo zonjë që ka takuar. 100%. Ndërkohë ti më thesh se kam disa familjar në këtë lagje të Vlorës. Po. Kam nusën e Dajës.
kam edhe djalin e dajës tjetër. Se dajat më ka vdekur. E qarë, ndërkohë telefonin e kenë në dorë, do i marim tani këta kushurinte tu, ndoshta... E i provojnë. Ndoshta janë duke na ndjekur, ndoshta nuk janë duke na ndjekur t'i marim, sepse ne dyshojmë që nëna juaj mund të kesh marrë pikërisht aty. I marim, bjeri në këtë momente që të bëjmë i gati për të marrë disa kushurin që ju keni pikërisht në telagje të qytetit të Vlorës, aty ku është takuar, kjo e moshuar nga qytetarët e Vlorës. Jo, mund të flasësh ti për ta pyetur për nënën, ndoshta ndonjëri prej tyre mund ta ketë takuar. Nëna juaj mund të ketë qenë në vendlidhjen e saj dhe më pas mund të jetë rikthyer, ka dashur të rikthehet në fshatin ku aty u martua në luar të Roskovecit, por gjithsesi duhet të theksojmë ne nuk e dim se si është gjendja e saj fizike. Ndërkohë, po i bie telefonit? Po i bie, po. Dhe po i merë në përmjet Messengerit. Po, nuk kemi një numër telefoni? Alo? Ja, mund të flasësh. Ndërkohë që regjia në nëzirë pasaportën? Nuk është vefi, tu ka vete në dyqe, unë jam i shkoqe saja. A. E ka lusta i buljetit edhe vajti në dyqe. A, jam Rudina, mund t'i thua të më marrë një telefon? Nuk ka një. Mirë, se mund e kur të vitë, ta një vajti në dyqe. Mirë, falimderit. Si shkë gjithë mirë në shpi? A, mirë, do i marrë sërish në telefon edhe pak më vonë, ndërkohë unë do përsërisht vazhdimisht edhe në këto minutat e fundi që më kanë ngelur të dhënat e nënës tuaj dhe përqendrohemi pikërisht në pistë kryesore në qytetin e Vlorës, ku dyshohet që kjo 71 vjeçare mund të ketë përfunduar të dashurmiq, quhet Drita Çakallozi, 71 vjeç, vendindja e saj është Vlorë, por martuar prej shumë vitesh në fshatin luar të Roskovecit, ajo doli nga shtëpia në datën 28 qershor, para 6 ditëve dhe nuk dihet asgjë për fatin e saj, por sinjale pozitive na erdhën mes ditën e sotme pikërisht nga qyteti i Vlorës dhe dyshojmë që mund të ndodhet në Vlorë. Nëse ju e keni parë, mos hezitoni, direkt lidhuni me studionin pa gjurmë. Rudina, po shkojmë drejt fundit dhe dua ta mbyll me një mesazh dhe më vjen mirë që sot u ndez një dritë jeshile për nënën tuaj. Falenderoj gjithë ata që na ndoqën dhe na telefonuan. Shumë faleminderit edhe për që e ka parë mamin tim që më dha një shpresë. Që ajo është gjatë që gjendet në Vlorë. Ju do udhëtoni direkt në qytetin e Vlorës. Ne do vazhdojmë dhe me informacionet e tjera, do jemi në kontakt të vazhdueshëm me shpresën për ta gjetur që mbrëmjen e sotme. Shumë faleminderit për emisionin. Të falenderoj. Falenderoj, Rudina. Dhe kështu të dashumish, kemi ardhur në fund edhe mes ditën e sotme për të ritakuar bashkë sërish nesër live në këtë skenografin ton të re, pasi do të jemi për gjatë gjithë muajit korik në këtë studio modeste, por për të vazhduar misionin ton. Takohemi nesër.